Bashkimi Evropian do të ndërmjetësoj të dielën me 12 korrik takimin e parë të nivelit të lartë Kosovë-Serbi që nga nëntori vitit 2018. Të hënën së dhënë si Komisioni Evropian Peter Stano tha se kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të takohen me ndërmjetësimin e shefit të politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell dhe të dërguarit posaçëm evropian për bisedimet Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. This meeting will resume the discussions and the work on reaching a comprehensive and legally binding agreement. Ky takim do të rifilloj diskutimet dhe punën për arritjen e marrëveshjes gjetëshirëse dhe ligjërisht detyruese për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, që do të trajtojë të gjitha çështjet e hapura, tha ai. Takimi të së dielës do t'i paraprinë një takim virtual të premte në organizimin e presidentit francez Emmanuel Macron dhe kancelares gjermane Angela Merkel, që ishte planifikuar të ketë një takim niveli të lartë në Paris. Nesër, ndërkaq kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti do të pritet në Paris nga presidenti francez Emmanuel Macron. Plani për rifillimin e bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian u publikua pak ditë pasi që prokuroria e posaçme për Kosovën me sedi në Hag publikoi njoftimin për ngritjen e akuzave ende të pakonfirmuara ndaj presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe kryetarit të Partisë Demokratike Kadri Veseli si të dyshuar për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte. Publikimi i akuzave u bën në prag të takimit Kosovë-Serbi në shtëpinë e Badh që planifikohet të mbahej me 27 qershor me ndërmjetësimin e ambasadorit Richard Grenell i dërguar i posaçëm i presidentit amerikan Donald Trump për bisedimet e paqes Kosovë-Serbi. Ambasadori Grenell paralajmëroi se shpejt do të caktohet një datë e re e takimit. Vëzhguesit thanë se zhvillimet e fundit pasqyroi mungesën e një bashkërendimi transatlantik rreth Kosovës dhe publikimi i akuzave ishte goditje ndaj nismes amerikane për rifillimin e bisedimeve që sipas tyre janë vënë në pikpyetje. Por Bashkimi Evropian tha se ripërtritja e procesit do të ndodhë gjatë kësaj jave me videosamitin e Parisit dhe takimin e së dielës në Bruksel. Bisedimet Kosovë-Serbi të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian që filluan në vitin 2011 siguruan një vargë marrëveshësh, por nuk përmbushën synime për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja palëve. Ato u pezulluan në nëntor të vitit 2018 pasi që Kosova vuri tarifa për 100% mallrave nga Serbia në shenjë kundërshtimi ndaj qasjes së Beogradit dhe shtetësisë së Kosovës. Që atëherë Kosova e gjetën në ndërtuesin ndërkombëtare ndërroi tri qeveri dhe në fillim të qershorit të këtij viti hoqën pengesat për rifillimin e bisedimeve. Për zërin Amerikës, Besim Abazi.